Ditën e sotme është duke zhvilluar në qytetin e Durrësit, ndjekim fjalën e kryeministrit. Të bjej në rrjetën e ligjit, por ama ky është ky nëse ky i rëni rrjetë ligjit deri dje ka qenë për jashtimi, sot është e qartë që ky do të jetë rregulli. Kush merr besimin e njerëzve apo merr mbështetjen e njerëzve apo merr një detyrë që është aty për njerëzit, për shtetin, në interes publiku dhe pastaj me forcën që jepa e detyrë kërkon të fitoj në mënyrë të palishme, do përballet me ligjin, cili do qoftë. Dhe kur ne thoshim që nuk duam një reformë të majtë, një reformë të djathtë, një reformë që të godasi, që të sjellë një drejtësi që të godasi majtë as djathtë, si mos pyesi fare se kush është kush, sigurisht që shumë kush mendonte që është propagandë. Por faktet thonë që nuk është propagandë, është fakt. Dhe këtë kemi dashur të bëjmë, dhe këtë kemi bërë, dhe këtë do të mundohemi të mbështesim pa kushte deri në fund. Deri në fund. Nuk është e lehtë, nuk është një ndjesi e kënaqshme, u shef njerëz me cilët ke ndarë një pjesë të rrugës tënde që papritur shfaqin një tjetër fytyrë për shkak se dalin të përzier në punëra që nuk janë punërat e përbashkëta. Por ana tjetër është gjëja e durë. Është gjëja e durë. Dhe kjo është gjëja që kemi kërkuar, kjo është gjëja që po ndodh. Dhe duhet bëjmë çmos që kjo gjë të bëhet e pakthyeshme. Dhe kjo do të bëhet e pakthyeshme. Nga ana tjetër, gjithë kjo situatë me rënien e numrit të vrasjeve, me rritjen e sigurisë e tjerë e tjerë, reflekton një moment tjetër, edhe këtu jemi në një nivel tjetër, të luftës me kriminalitet. Dhe pa tjetër që dhe kjo do të thellohet. Dhe kjo do të thellohet. Në të gjitha dimensionet e veta. Pra, e gjithë panorama është një panoram kuptim plot për çfarë kemi bërë, por është kuptim plot edhe për çfarë duhet bëjmë. Dhe për ta mbyllur se mbas u zgjata, më vjen shumë mirë që edhe këtu në këtë rajon, në këtë qark, shumë gjëra kanë ndryshuar, por Durrësi, që është jo vetëm qendra e qarkut, po që është një zonë me një rëndësi strategjike jo vetëm për Shqipërinë, po për rajonin, për shkak të pozicionit të vetë gjeografik, do të jetë kantieri i një sër ndryshime shumë të mëdha. Këtu nuk flas për ndryshimet thjesht në infrastrukturën. Mbështesim pa kushte drejtësinë, kjo është pika kryesore ku është fokusuar në këtë moment e kryeministri Rama në këtë tur, të cilin ka zgjedhur që ta vijojë në qytetin e Durrësit, aty ku po shpreh gjithashtu opinionin e tij për sa i përket buxhetit të 2024-s në asamblen e zjeruar të Partisë Socialiste.